Pastër? Është i copët me gjithë misa. A do marrë te shtalla? Të shi që misat A me do marrë të te doja. shtalla? Po, kallamoq. Kallamoqi. S'don me ardhë. Okej. Elinana ti e pa të darkën, a? Po. O burr për të... Zot, këtu nuk dihet as çka Karona bëhet. darkë. Pse? Të të Uh, unë e ti tash punim, unë e ti jemi te shtalla, s'pi marrë krejt si në kom I më gjënë të shti, Kam punu ti, atje, ne? ti që je i shtati, në të me gendi. Kështu, kryefërmë. Unë që i kishe i pari ka edhe, pa të përvoj, po di Jo që mërë po. kjo, unë jam pa përvojë, se ti je shumë e përvojë. Unë i kishe po përvoj herën e parë një jetë teme, të gjithë që bëhet. Si kryefermer, apo? Po, po, po. Po, pamvarësisht nëse Si për lodhje. O jo, nëse Po ki me s'pat pas, energji, o nëse me ki, bë gallat, me bë Jo. këtë... nëse ki më falë që po ndërprej, nëse ki me pas energji më të madhe dhe nëse ti vetë veteu din më shumë ti për qëtë fermë që tu, po menoj për veti. Po Bëhet krejt zero. kimi pas, momenti që ki të bëjsh të me 13 persona, o ta hupin disponimin. Ja nuk ta Gjithsem. kryen dikush punën ti vet, unë jam për një me jam shumë detajist. A beson që të hup një sen i vogël, një detaj i vogël, me ndodh veç me një person, të një ti vetë veteu e krijon atë energjinë tonë negative mrena ditës, hup ajo energjia pozitive. Po, ta bëjnë dhe me këst, Kurkuj s'ja kisha, Si qa kurkuj, bën jo Ka kurkuj, pastru banjo, sot. kurkuj nuk ja kisha rekomandu, Lau veten rekomandu tani. Pse, ai kryefermi. nuk caktove dikë për Ka të tualet? caktoj më valla, Caktova, jepe po nuk ta urdhër. kryn. E, pa Vetë basta. Jepe. Urdhë, qysh është urdhën sipas teje? Ti do bësh këtë, ti do bësh atë. Që të shkërën dhe numri, po pse Ti shkërën do numri? bësh këtë, ti do bësh atë. Po, po, po. Gjithë se cilit ja po me, Shkërën dhe numri. ti kime bo këtë, ti kime bo këtë, ti kime bo këtë. Po, edhe, unë nuk me e kapim edhe unë njerin ka bëne, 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 bëne. Si jemi këtu gjithë njëjtë. Po, momentin që se bënë nuk më me lënë që ashtu dhe du me kry vetë. S'ka lidhje, nuk du unë për kamera me thonë kryefermeri e kryti vetë. Po ku s'ta kryn, unë e ndjej obligative mos me pa që ashtu, a është ashtu. No, me ta ndezë. Ashtu shkon. Madam, Kështu që kur kujt s'ja kisha rekomandu. Shlepa, si? Absolutisht. Jo dikush ka me ta bë me inati. Pra je menaxher i mirë. Po, jo mërë në po puna aty, dikush ka me ta bë për inati, Jo, dikush jo, ka me ta jo, bë puna. vetëm me qiti prej vetit, me ta nxjerr anën tënde negative. Po më habit. Por ti ke të drejta Sa të jote ka tjera. arritur. Eh, që bën seksi me Elinora, që bën seksi. Ti të raportosh. Falë edhe një herë. Ti ke drejtë. O, të qa thush, varë se Elinara. nuk bëhet Qa ta thoja? raportosh. Është në një gjuhë i veçantë ai apo? Vërtet. Po. Kjo është e drejta jote dhe ty s'takon me bosin. A e kupton? Po më, edhe ne Shko, do me. Por ka dhe një sekret tjetër Si që koc? unë që Nga kush? Ë? Koc nga çfarë gjallë? Se unë s'ta them. Po, që sot të kom Pa ke bona unë atë ku Do ishte me dashur dorë. në pjatë, në gjavë, në tenxhere, në botë Ka gjëma. një shu energjia apo thjesht për Jo më rekreti laje dhe mrena se kur kush ti kryn që është ti dënë. E ngjon ç'a them. Po, as nuk mundesh me Duhet të obligu vrasësh menjen se si ti switchesh gjona në momentin që nuk të bëhen. Po, normale. Pra, mendo, Qëre, kryeferm... mendrosi me pas shpintat, Po, jo ta bësh vetë. Ti nuk po duhet ta bësh. mundesh edhe si në shpitane ti me bo për shkak se je kryefermer. Mirë pra, po e di çka ke ti. Nga që ti je më i mirë në set, atje ku bëhet puna, Po. ti thu sa t'ja them filoni më mirë e bëj vetë. Po, E kupton? jo, unë ja thëm, E ja marr thëm. vesh, jo jo, po që të kërkosh Po. të vrasësh menjen Po. për se si ta zgjidhësh, sepse kur i thu dikujt laj banjon dhe nuk ti lan, Po, ka një problem. Pra, qatë problemën e s'muj me ti zgjidh. nuk e vre, po, ke mundësi ta zgjidhësh. I thuj tjetër të dhe i thuj tjetër. po Jo, se unë nuk du 2-3... A raporton gjona që shkruajnë? Po, A te Unë çka ke nuk hall? moj dy vet, nuk moj, po supozoj. Nuk moj Federikun edhe Erandin kur janë kon të lup, nuk moj vetvetiu për ndërgjegja. çka kam, a mundesh me e bo, ma, me Jo, pyetje, mo. nuk ma len me ja jep dy punë dikuj e dikuj asnjë. Po ta vrasësh Pyetet menjen. mor, pyet, a ma bani këtë nder? Po. A të kam thënë dy. Gjen mënyrë. Unë s'ta A them. kam unë e thënë di dy, ma bëni këtë nder. opsionin, Po. Se si E të kam quajtur nder. Po, e kom po. Po jo krejt janë si janë që munden me kry 2-3 punë, e ka kupton, s'dan me ta kry. Sa punë që janë të më. Po, jam punë shumë të lehta. Shumë punë. Be, unë jam ardhur dhe vullnetarisht kam thënë po shkoj veç unë me zgjedh kërkush, apo kupton? Po të she pra. Po jo krejt janë si unë si ti si Të Erandi. donë me kenë se s'bën protagonist për me rëndësi, për mos e Normal. punu, me prish punë, me të, me vut hudra, me vut. Fare energjinë e keti, po thjesht Man, të me sha, edhe nëse krejt punë t'i kryn gjithë secili, prap nuk moj rri pa kryn diçka dhone. S'moj, e kam vetë qështu. Shumica e njerëzve për shembull nuk t'i kryin vetëm me hin debat, me qit ty prej vetit, edhe me marr poentën për vete. Po kësu ka poenta. mo. Poenta është se me qi ty prej vetit, më ta marrë situatën, me kryu një Po situatë. po në më afër, vjen dita tjetër që ata dalin i qëtë zoti jashtë kë. Si kera po. Për deri sa une ju kom përpilu gjitha gjanave që dikush mi ka dhonë si kryefermer, e nesër mas nesër mu më vjen e njëjta gjë më kom pozit që ati personi, e ai person nuk t'i kryen tani ty, a e ka kupton çto është krejt. Po pra, dhe ti do gjesh Po. një mënyrë që ta bësh atë person ta bëj, patjetër. Po, po, ki persona që s'mundesh me gjetar, s'mundesh. Atë s'ta them dot unë se Po, po të ta them, domethënë du ta kem për vete. Po, Kur të normal, bëhem kryefermer. normal, Po u bëra domethënë. po. Po, s'ka shans, nuk mundesh. Po e ka, pastaj do do bindesh. Inshallah, inshallah, okej. Ka gjithmonë mënyra më mirë. Se ti e i zoti gjonave, po si kryefermer nuk tako me bo. Normal. Dhe ti i bën vetë. Momentin që i bën vetë, ne jemi gjithë happy, po mos kujto se Dhe pse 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 ndodh? Pse ashtu kjo? Se tash ti duke bërë ne kupto, kujtojmë se e ka bërë ai që e ka për detyrë. Po. Dhe ne skur s'kemi për ta marrë vesh, ja ulëm në të katër. Ti më mirë lëre pa bërë që të bëhet problem midis fermerëve, edhe të zgjidhet ndryshe. Po s'bëhet fermer se asnjë se qa ka pime, se E si se qa ka se pime? s'boni njoni E kam detyrën. bërë unë kur ka lënë Alba banjën Po me jo ujë. krejt janë si te, ai ka e kupton. Tjerë s'kan reagu, që shke reagu te. Edhe Si unë kam që bë e kam punë, bërë kam sepse ndihmu s'u të thy tjerët. dot me, me lopata në banjo, me zi polumbar. Po qëre, ty të brengos ai se në vetë kur e shen. Po. Po tjetër nuk e brengos ai. Jo, e atë kupton. s'mu, po, po ti po e pastrove ti, ti ta Po, gjetë pastrova. pastër, s'ka si ta brengosi ma, dika. Lëre, Ka nis, pas raste që unë e kom pa Edhe ky banjën s'do e kon. futet dot, o as kon unë s'do të merr. futem dot. Unë e kom qu sholën Nuk do për futem pjesë, dot, është po tjetër, shumë keq se me do ta thonë. bëj problem patjetër. Shumë keq me thonë që kaq o kon, o kon, s'po me me thonë, o kon, çka o kon, të o kon mu s'më intereson. Po me më tjetër, ko kënë kapsh, ko dalë me vrap jashtë, ko kujtu se Jo, që ko edhe e kom fshi me dorë, jo me dorë, s'kom pas pikë problemit e fshi se unë jem sikur në shtëpi tame Mirë qëtu. pra, për veten tënde Po, për ndryshe, veten po ke tënde. detyra jote, po themi, Po. më kupton. Po. Ti nuk duhet ta bësh atë, se ti ke je kryefermeri. Dhe ti ke detyra të tjera të Nuk dënohet caktosh. me Po. Elinar me e bat punë. Nuk e dënon kush. Se dënon dënon asnjë njeri atë me bë çfarë dënoj. Po. Pa edhe me bë punë vetë. Po nuk e, e kuptoj, ai do bëj vetë se ka qefin vetë është Ja, Po, po, jo më diçka ka që mos kuptoj, më bë kurr- jo më ka të Jo, kuptoj mora, ku e ka du me Federik. dalë. Pse Jo, pse jo. gjithmonë keq kupton? Federik, jo ka do me thonë, Aja e di që e ka Se- atë, se do ta po bëj nuk mund ai të rritha po apo atë. Po. Sa ta tha qysh Po. fillim Ja atë. kuptova dhe unë dhe thash Jo, jam dakord. kjo me di ty. që do thotë. Por, kjo Ti po s'ke thot- drejt. rregull. Po e din tha që unë s'kam me bë kurrë, gjë, i tha po s'mund të rri po apo. Po, jo, jo, Ti vas kjo- i thu, ti S'po nuk ke kupton. të bë gjë. No, no, Frederik, thash ashtu s'ke drejt. Unë ta thash ti ti bësh mirë birra. në shaka, bro, ka ta thotë Elinara. Edhe Po e ke pjenë e jo, keqe. pse me baj? Pse? Nuk, nuk i takon për, det, për detyrën që ka, kaq. Po. Për shaka, po. Ngëm, Elinara, e, po të kuptoj shumë mirë, je ka do me thonë që me lon, nëse unë ja jepi Po, dikujt një edhe detyrë, lind me lon atë problemi aty. detyrë do të jenë problemi në mes fermerëve. Po si do mësoj pra ai që po e me bëri mësu gabim? Ai që e ka bo gabim. Po Do këtu nisë ki njeri që drejt nuk e këtoja. kupton gabimin absolutisht E, po, hiq. Qa themi? Këtu është problemi. Edhe më ka të kuptoj që unë në momentin që e kryj, qaj, pro, qaj person që e shen që e kom kryj nuk e bën mo. Po të kuptoj. Po s'moj. Unë do shkoj ta S'moj. dëgjoj Anduelin, do vini? Kuptoj atë pjesën Me tënde. në gjuhën edhe me më të ka zumu që tha. Ty ta zëm nuk do të shante ty agaj se s'do ta bëje ti për shembull, ë, se kjo është Normal. një det- detyrë që Normal. ty s- Po Elinana, qëre, këto u konë Frederiku kryefermer, për shembull, e kam bo nervoz, se shumë e vërtetë unë e kom pa dhe Frederikun, kur u bo nervoz, se vetë veteu ti bohesh nervoz për gjithë se cilit, se nuk, nuk, të, nuk është i përpikt, çka i thu, shkon atje, s'ta kryj punën që duhet. Unë jam shumë i kënaqur me fermerët që i kanë kry punë, sidomos sot, u kon kulmi, u kon kulmi se janë konë edhe ma shumë vetë, se në momentin sa jeni konë që atje ju katër, për një me ka pas ngecjen shumë punë se dhe jemi konë pak. Se katër Unë ju vetë, kena, ne kena hek nevoja atje të bagëtit ju kena lodhë pjatët. Po, po. Një të janë punë më. Po, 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 jam ka të kuptoj, po jenë shku pak persona, e ka kupton, kur jam pak ma shumë, e një përgjithësinë gjithë se cili e kryen kanë një punë. Shembull ka raste që Andrea e ka kryer një punë të sera. Edhe u shku e ka kryer një punë tjetër pa i thonë heq unë. U ardh mazite i kam thonë Andre, a po shkon te lopa ka thonë jo se i kryva katër puna, e të kuptu. E ky tjetër se ka kryer asnjë. Plotësisht e ka me drejt. Plotësisht se dikush me i kry katër punë, e dikush asnjë punë. Edhe veç e rre, Bi ai mund të kryejë 8 punë, njeriu. Po. Edhe kur i thu ti, të më bën nandin. Që ishte ajo Adin. që ishte të caru ti me Është shumë e vërtet, po qëre Federic. Unë i tham me krye krejt. Në momentin që unë Se mund t'i bojnë 8 punë vetë, ai po të thonë ti. Po, po, I quaj xheron, po, xhero që Çfarë më bën këtë punë tu? po. E ke Ma kruaj do. Po, jo, me në mënyrë Normal, demonstrative, mi përplaste në lavaman duke larë pjatën, unë nuk e bëj dot atë gjë dhe unë kur kanë qenë këta të tjerë, shkoj anash me delikatesë, ke qenë ti. Si ta kam ofru pjatën e palame? Shumë bukur. Ashtu, e. pak me delikatesë, përplasi aty që bëhet se më duhet tani. E, Tepsi, sill kovën, sill atë tasin e madh, ishte për provokim, unë e mora vesh po. Po. Unë e kalova në në të qeshur. Antiprovokim. në- Qëre, nëse ti e menon më ardhë që tu në mëngjes, edhe me thonë ti ki qëtë punë, ti ki qëtë punë, ti ki qëtë punë edhe me kry. Harro që ti kry. Harro që ti kryn edhe tani krijojnë inat ndaj te edhe s'ta kryn një punë kur ja Jo, nuk fush po prapë. flisja për këtë. Po, jo, unë po foli. Unë e qila si tem. Unë nuk po Se- them tani. Po, këtu, si krye fermer, do shmë konë i ambientueshëm me gjithë secilin. Hajde e kryjmë bashkë, do me thonë merr me të mirë, hajde e kryjmë bashkë. Po prapë se prapë është edhe tjetra që kur ti merr me të mirë, ta marrim për të keq, për dobësi. Edhe të mujnë mes me ngu. Këtu janë dy janë. Për mua duhet të ketë sanksione. Po, normal. Të jepet detyra, do ta bësh. Po se bëre, ikte fakiri. Maroj muhabeti. Po qëre, ti e menon te fakiri. Ti e menon me shku, sa ai nuk shkon. E di pra? Po, jo, të të jetë me sanksione, po. Sanksionet i ka bërë të qarta ka që në fillim ka vënë edhe ato Qëre, marra Pra, aty po, që- e E jona, e jona Më është mja- falë, aty s'ka gjë, kur E ti jep jona është urdhër mja krye jep detyrat. fermerit. E jona është mja jep detyrat. Dy, tre herë muj me i qërtu që s'pe i Po pra, kry. pra ne nuk është detyrë. Po, Pra ne nuk është serioze. Po, po, Në këto- momentin që njerëzit nuk ka, shiko, unë për vete, kur shoh që dikush s'bo asgjë ose ashtu edhe unë s'punoj se Po, di e që jona s'kam është me sanksion. raportu. Okej. me raportu. Sa Raporto merren sa dush. masa, s'merren ata, Po mirë pra, kjo është, atëherë po të bëhet me Po. ligj. Realisht duhet me u bo. Me Ne u bë, thona, sanksioni po, Gjithkush e bën t'u dha kryqin një në ballë punë, vet. Po. Gjithkush Nuk e e bën bone? kryqin në ballë vet. Nuk e Pse, bone, hik, pse pse i na me bëjmë bo në nervoz punën? ve, pse na me bo nervoz Pse? vetën kur dikush s'ta kryen ty punën Më edhe fal. ti me dalë jashtë veti me problema. Pse, pse i bëjmë punën neve kur na e jep agaj? E? E kemi Kjo është përgjegjësi, pyetja. e ndjejmë përgjegjësi. Je përgjegjësi, po e Po pse kryefermeri që kush është? Kush Çfarë Po është? ngam tash. I A vu është agaj këtu? Po. Jo, Jo, është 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 prezent. fizikisht agaj, nuk është, është po. kryeplaku, Po. është edhe kryefermeri. Po. Kryefermeri ka në dorë gjithë fermën, në vete. Po. Ashtu. Dhe kryefermeri nuk bën në kokë të vet apo Jo, bën në kokë jo, të jo, vet? jo, asnjëherë. Asnjëherë se në Atëherë, momentin që kryefermeri kryefermerit i bën- jepen detyrat dhe ato detyrat do zbatohen. Po. Tashi kryefermeri duhet kërkoj akses edhe të thotë, di se është puna, mu nuk nigjojnë se s'ndun mu këtu. Po. E kupton? Është ajo antipatia, ndoshta që ka ndaj personit, është ndoshta që s'don lojë edhe s'mundet Po, me ta kry. po. Jo s'mundet, po s'don me Po, ta s'do kry. me ta bo, ma si s'ja bote Alba, Po, po Riku. Federikut. Po edhe Federiku ja kthen në të njëjtën monedhë dhe shumë mirë, hallalli koft. Okej. Që që do këtë një asajna. Se atëherë e kupton njeri, kur të vjen në pozitën e dikuj, e kupton kur s'ja kryen punën. Po pra, Pa po, ardhur në kjo qatë është në shkollat e edukimit, jo në lojë, sepse koha ikën, ajo ngelet këtu, merr famë për keq, Po. edhe pastaj çdo njeri që e lufton atë, Po nuk kemi na që e lojmë atë person për shembull këtu është. Publiku. Jo, jo, puna është që publiku. ti do japësh detyrat, Po. edhe i bon si bon, është punë për ato, ti raporton edhe Po aq. qyre, koncepti i kryefermerit, koncepti i kryefermerit është që Menaxheri Ja, i fermës më Po, vëllai. menaxheri i firmës, ja jep ti një detyrë, të vetë po të kallzon menaxheri, menaxheri gjithmonë ka probleme me punëtorin. E çfarë vërtet? Ka punëtor, ka probleme ton në jetën me punëtor. Se dikush s'ta kryen. Po, mirë. plako këtu Dikush është. shkon vetë me menaxher lehtë Pa është i tjetër. kriju me Po. pas probleme njëri me tjetrin. Ylli, këtu është njësoj si, si në vendin e punës. Para se me shku në vendin e punës, firmon si kontratë. Po. A kupto? Edhe Kështu që kush do qoftë krye fermer, unë të gjithëve i kom thonë po do e bëj, do e bëj, do e bëj. E është shumë Me e vërtetë. përjashtim një rastin më mëngjes që më thanë dueli do e bësh te, i thashë kom kraun keq, si kisha flet Po, keq. Po. Pastaj prapë u çova mas 10 minutave, bëna çfarë ishte për t'u bë. Po. Po s'ka lidhje fare, unë nuk e kam përgjegjësinë vetëm ndaj krye fermerit, unë e kam përgjegjësinë Ndaj vetes tonë. agait, Po, edhe ndaj pastaj vetes tonë. vetes time. Po. Po bëj këtë më ashtu. Shumë e vërtet. Po, um, për një me, um, këtu po se pa të përgjegjësi ndaj vetes tonë dhe ndaj njerëzve, Se ju thua që ndaj do të bëj vetes, më qiqin çaj. Prej te kryefermerit s'munësh me pas. Se ti vetë vetiu duhesh me di që je ardhë qëtu për diçka. Për me punu. Jo veç me hangër dhe me nejtë, me pi dhe me flejtë. Agaj ka caktu hierarki, Po. atëherë hierarkia duhet me u respektu, qoftë Po. kush doj. Nuk është që është dënu dikush deri sot, shpresoj që mundet mu dënu, për deri sa tonë punojnë edhe një flen ose një rrin edhe një s'do me punu. Shpresoj që dënohet ose të marrin masa. Nuk po them për Albën, kush do që është ai person. Se realisht që u puno edhe Federico kur u kon kryefermer, ka punu. Edhe unë e kom ndje se se kom pas hiç të obligume me ardhë një një mu juve atje, e kom një mu, te lopë, jem ka du me shku mazite, dje jem shku te lopë, s'është që unë du me dali mirë, po shkurt shqip s'mun është m'ja besu çdo kuj. Unë jam besoj Federikut, Erandit, jo që jeni qëtu. Andrea, Levica Arena. Elinares, Bases, Andres, Andres, Tani atë Nures, Esterit, jo dikuj tjetër. Se sa krym punë Andrea, nuk krym punë ky tjetri. Andueli. A mund të kalojmë te temat më Po. serioze tani? Çfarë serioze? Qa pozite do më vesh ti më po u bone? Po fitove zgjedhjet. Ja, zgjedhjet ka mi fitu Federiku. Edhe unë kom e vetu Federiku. Nuk e si. Qa pozite do më japësh? Kryetar! Do më japësh prapë ministrinë e Nën kryetar, nën kryetar. Do më bëj koalicion. Do bëj koalicion më mirë sot. A do më japësh ministrinë e informacionit prapë? E, Ta hek të filloj, pa pa. Federik, Shkruaj gazeta e gjona. Unë do të bëja, unë do të bëja nën kryetar. Çfarë funksioni? Ajo është shtëpisë publike. Bo, bo, bo. Të qa këtu? Ka lek Eli. Tani do xhefem. Ka lek se për ty e ka. Po lekë Më serioz. Ato lek që do nxjerrësh ti nga ajo ministri do i përdori për bujqësi. Po qa ministrie quhet ajo? Ministria e qefit dhe e kënaqësisë. ekstrem. E, jo, jo, Ministria e Shanceve të Barabarta. Ti do ta bësh, ti faktikisht do ta S'është bësh fare një për të një qeshur, sektor që gjithsesi. është si në Holland. S'është fare. Ministria e Që Shanceve njerëzve të me, Barabarta. me smundje me gjona duhet t'i japësh të drejtën që të kenë edhe ato kënaqësi. Po. të pse? Kështu që ja, do më ka Karros me rotele. e ka atë e, Ua, ka dalë nen, bre! ka atë anën sociale edhe kjo. Ka dalë? E thesh qafin? Urzua ja. Ja më unë asaj. Ha? Të më thonë që... Po vetëm të bëj unë. Çka ka ndodhur? mo? Urzu qik. Urzu 4 metre prej aty. Iku ajo fjera me me. Po kjo është kur Vra, jap su vra. Kjo është kur jo më sovra. Kjo është kur jap vetit zër për gjëna koti. Se pik mama u dal pe aty edhe ka ka nervoz. Qa po di gjëna, dhe tash ti krejt. Po mirë është. Shkoni, rrëzoni, merrni masa. Kanë dalë për strategji. Strategji. E, zot, shif kush vjen mbrapa? Që strategji vizuale. Qa, që? Strategji vizuale. E bëni për strategji vizuale. No, ma, ja bova ki mërzitit me vërtet, është mërzitit. Jo me jo, po thoshte Alba, po flas për Ah, fjalën e për Albës. Albës. Badi. Jo, s'po them për aty. Është në hallo jo. Kur kur pse ulesh në kut para kutisë shat kur s'di me lut shat. I dhimti shumë të bunëre kur i thanë që, e kupton, Ronin se gelon me bo lojnë. Unë me ata. Po pra, Ja, kjo Ja, ja, dhe ajo i Ama dhimti ke shumë. diçka që ke me drejt që e buni. Ej, pra, po, po, ajo, ajo, dy me zor ju Që mor s'ka mund fryma. kërkush Edhe ne edhe ne kena Jo, po, humbur thash unë. grushta pa fund Po, këtu. thash. A e që Ne, s'ka atë se mujt po dikush të mja kemi thonë, ta kemi jo, jo, qarë hallin. që s'ka mujt dikush mja thonë deri Na lënë sot, njeri ose me s'ka ikë. pas Ta guxim. kemi qarë hallin. Po do të thonë, pse një thash. Edhe kajti se e njëti vetëm faj. Po ka bën. Nuk e Gjo. po, shumë. S'ta unë s'ta them diçka për tjetër, unë s'ta shpifi. Nuk po them. Shumë e Po vërtetë. pse them se ka jashtë do e ka të vërtetë, atë si të mund. Se nuk e vjen dyshim ndjenjat, por Po është e vërtetë, po hajt mos me Po dhënë. është nuk e tepër vjen të dyshim shërbim. ndjenjat, Unë por më nëse shumë mërzitet shumë më shumë se po ndjaj shumë e vlera dhe shumë të fjalë ju. ban Po këtu me pas zor. Big Mama e ka pas në dorë edhe ka Po ishte kamales me selasje, dy tre që kam pa që ai dile nga vetja me shakta. Po, I përditë për ilagë, mos ba lele. Mos rri me ta, mos rri me ta. Po, është i sende, po aty një bolla është. Ja, është Ajo, ajo be ken pa mikrofon edhe dëgjohet, jo më me, me mikrofon. Jo, po, si, Po unë e marr. si, një mënyrë se edhe ke penalizuar ti tash. Jo, e marr. 70%. Po unë nuk po e kuptoj një Ky ka sen, vënë i Frederik. thjesht shtymen tash. Frederiku në Nisan nuk po e kuptoj digjysh. Albin, për shembull, kur krejt polemikat, krejt dinamikat i ka me personin fjalë Limin. Po. Limi. Po. Nëse Limi është tu nejt me nenën, nëse Limi është tu nejt me filanën, shprehe, kallzoj që je tu m'pengu që je tu nejt, po mos e krijo negativitetin mrena vetes, të një qatë negativitet që e ki ti me Limin, me shpenzu krejt dikun tjetër. S'ka rëndësi, ja, po, ja, është në strategjia saj. Po, po, strategji... Ata jashtë e shohin. është strategji e, e shpifur. Pa, ata jashtë e shohin. E shpifur. E jashtë e shohin. Strategji e shpifur. Po jashtë e shohin, po, po, po që ta du të m'ja qitë njerin më pa senet për me pa publiku. Se të mos ja qitë më pa, atëherë met, ngec. Po, po, sa herë që ulemi, sa herë që ulemi me hangër buk, gjithmonë ndodhin këto sene. Big Mama, jam konën në vetë që aty, qysh ka thonë kjo, e ko marrë Big Mama me fol me to, për se u konë keq, në rregull, e ka përqaf, Big Mama i ka fol për Limin. Tha, oj qik, tha, i rani grup, tha, jetu bu shumë keq, tha. Ke? Zarfini, kena, kena kështu më, sprovë.